Selamu alaikum. Përshëndetje shikues të nderuar, edhe sot si çdo tetë tjetër po takohemi këtu së bashku me emisionin ton edukativ fetar, rruga e ndriçuar drejt për drejt në televizionin Vali. Po ashtu emisionin ton mund ta përcjellni direkt edhe në TV Mitrovica, gjithashtu edhe në internet, në veçantën krenaria.com dhe në veçantën tjetër audionur.com. Edhe sonte me mua në studio dhe pranë ekranëve tuaj është profesor Dr. Shefqet Krasniqi. Selamu alaikum, doktor. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mirë se ju gjej. Mishë dashur, duke pas parasysh që vazhdimisht kemi pyetje që na arrin nga ana juaj dhe për këtë ju falenderojmë shumë. Ne natyrisht edhe ju kërkojmë ndjesë dhe ju kërkojmë halal, që ndoshta shpeshherë s'po kemi mundësi të lexojmë të gjitha pyetjet që na vijnë direkt pranë emisionit tonë. Atë doktor, pa humbur kohë do të kisha filluar leximin e pyetjeve, të cilat kanë qenë në emisionin e kaluar. A është të vërtetë që të gjithë shpirtrat e njerëzve të vdekur janë në qiell? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pritmodhët Allah, i cili ka krijuar shpirtin dhe shpirtit, ja ka obliguar me të qëndruar një kohë të caktuar në trup të njeriu, e pastaj e merr shpirtin e ngrit lart nga edhe ka ardhur. Shpirti vije prej si lart i poshtë, për deri sa trupi i njeriu del prej toke, zanafila e njeriu është prej dheu prej toke, andaj edhe njeriu në natyren e ti ka cilësi të tokës dhe anën ka toka dhe në fund ka për të bërë tokë dhe dhe, e pastaj nga lartë vije shpirti i shëqruar me dy melaqe, kur fryti i bën 120 dit, melaqet e marrën atë shpirt, e sjellin prej slarti, edhe bin poshtë, edhe i fryen ati fryti, edhe i futet shpirti, edhe nanë ndjen frytin të gjallë që po leviz. Nga ai moment e deri në momentin e daljes së përfundimisht të shpirtit, shpirti qëndron me trup. Dhe është kompletuar që ajo krijesë e Zotit në përmjet shpirtit dhe në përmjet trupit. Trupi është diçka substancë konkrete, që është thash e krijuar prej balte, prej substancave të dheut. Ndërsa shpirti është një substancë abstrakte, një krijesë abstrakte, e cila me gjithse ekziston pa asë një dëshim, ajo nuk preket. Dhe jo vetëm që nuk preket dhe nuk shihet, dhe më thonë nuk mund të ndjesh në përmjet shqisave, por edhe me njoft atë krijesë të Zotit, është shumë vështirë dhe e pa mundur. Për atë arsye, kër e kanë pyetur pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, jahudit e vrejt në Medin, pejgamberin në Mekë, distancë mes dy qyteteve, diku 400 në sa kilometra. Vitet e para të islamit, pejgamberi po i kalon në Mekë, sepse edhe në Mekë ka lindë dhe aty ka ardhur shpallja. Dhe gjatë periudhës me kase që quajmë ne atje në histori, pejgamberi Zotit po ballafaqohet me lloj-lloj sfidash dhe vështërsish. Shumica e këtyre sfidave janë të kontekstit negativ, e që besan nga një herë janë edhe shumë të vrazhda dhe të ashpra, kundër pejgamberit dhe shokëve të ti. Me kasit me çdo kusht po mundohen ta dështojnë misionin e pejgamberit alayhi salam. Dhe dikur i sikur se ju hargjun armë, s'ka më në cjenë mu, me qëka me thonë pejgamberit? Qëka me thonë mu, qysh me mposht i den e tina, qysh me i bind njerëzit që mës të pasojnë rrugën e ti, qysh me amush menen aty në qëka jenë i ashta Mekës, e që për ndërprej herë vinë në Mekë
për punë të ndryshme, për biznese, për të vizituar qabene, e tjere tjere, një kalablak arsye jenë pëse ka ndarë në meki, mjaftën që ka qenë kërë qëtet, i ga dishullit arabik, dhe o kujtuan me kaset qka të bëjmë, e dërguan një delegacion prej meke në Medinë. Ju tha dikosh në Medinë ka evrej që fot jahudi, po valla. Dhe o ju njerëz, ju e dini se evrejt dhe jahudit kanë një histori të gjatë me prej ikamber me profet. Prej Musaut alayhi salam e këndej. Andaj, ata e njerëz që u adin pikat e dëpta pe ikamberve. Na nuk po dim. Dërgane një delegacian në Medinë, e konsultohen që të regojnë se si është puna me këtë pejgamber, me këtë njëri që për pretendon se pejgamber, ndoshtë ata ju mësojnë diçka që është me nëzangosht këta, për jenë ta ishte me nëzangosht me ngushtu pejgamberin, alejhi es-salam. Me shpejtu këtë procedur krejt, kër shkun ata në Medinë dhe kontaktun me evrejt dhe i thanë që ka i thanë, evrejt ju thanë, kërë këtheheni, shkoni bënja tri pytje. Pytje e parë, pytne për shpirtin që ka pëthot. Dijeni o ju njerës, se për shpirt asë një njeri nuk din kur gjo. Nëse aj njeri, pra Muhammedi, janë njëse fletë e filozofanë për shpirt, dine se nuk ka pejgamber. A nëse dërzohet para kësaj pytje dhe thot zote dhe një nuk dim dine se është pejgamber dhe pytne për Dhul Karnejnin dhe pytje në tret Dhul Karnejnin pytje për një njeri cili ka shku tek lin dhe tek përëndon në fund përëndimit dhe në fund linjës dhe ka pas botën e ndorë krejt Dhul Karnejnin dhe pëtëne për disa djelmosha të cilët kanë fjetur një kohë të gjatë me cindra vite në një shpel. Qëka është puna e tyne? Delegacioni me kasë menzëspriti kërë murë këto tri informata, këto tri lajme, këto tri pytje, menzi spriti dhe i thanë pejgamerit pa na duhe shorë gjendë. Pejgamerit i bëku më lehi selam. Mendej se nështë e ka zbutë zotë i zemrën e pauzohën për drejtohën, por ju atë e therën për diçka tjetër dhe ja paracetën këtu tri pytje. Për asë një anën përgjigje nuk e ba. Dën, që ka dënë pejgamerit me dhe shkretine, që ka dënë që ka o bo me dhëllë karnejnin para 4.000 vita o 5.000. Pa që ka dhe pejgamberi mitë dhe shkretine, pa ka pa markë laps në dorë kur, as pa lezu libra kur, që ka është puna e dhe djelmoshave që kanë fjet një kohë të gjallë në shpilë. Ska një kur. E lemu për shpirë, që për shpirë nuk për deka kërkush këtë dënja. Për gjizje nuk ka, për me shpirtu ala këtë procedurë, dhe më vënë mas disa dite, zbrite ajeti kur anor në surët Isra, o jes elu në ke anë rruh, dhe të pyesin ty këta kreret tu me kas, të fërmëzuar prej evrejve që fëtve. Të pyesin ty ata, anë rruh për shpirtin. Qka apone shpirtin? Qka është përbërja tina? Forme tina? Cilësit e ti? Natyra ti shpirtin? Qka? Falna për të diska. Ves elune ka në rruh, këllë rruhu min emri rabbi, thua i shpirët është që shtje zotit ta. Vëma u ti tum min el ilmi illa qalila, dhe juve o ju njerëz nuk është dhën prej dijes të zotit, vetëm se pak pak. A din sa është dhën njerëzve prej dijes të zotit, kje gotë me uj është shumë në krahazim me marrë ta uj prej detit. O shumë, ma pak se kaqë. Për atë arsye me vërtetu këte, Musa alejhi selam,
kur është takue me Hazret i Hizrin, dhe kur Allahu ka thonë, shka se është një njeri, në stëm detit, kime takue dhe ajo është ma i dishëm se ti në disa sene, dhe Musa o bo shumë kurështar për me taku dikën që jo ma i dishëm e me marë dije prej tina, dhe këtu i kemi spjeguar shumë gjë në gjatë dhe hëllësisht kur kemi folë për Surat të Kef në tefsir në Gjamin e Madhe në Prishtinë. Në fund, pas ati takime dhe asaj neje gjatë të Musaot Alehi Sela ma të rubin e dëvët shumë, a i tha, o Musë, e pa një shpend, ndeti, pa mërë uj me kaqep, me së shqepineve, pe lakë. Tha, o Musë, e pa këtë shqep, këtë shpez, që shtini këtë shqepin në uj, sa mërë uj këpëj detit? O Musë, dija jenë, edhe dija jote, a Musa njeri ju ma i dishëm në ruzëllën të kësor në të kohë. Dija jam, dhe dija jote, dhe dija krejt kriesave të zotit, është sa mur uj që a i shqep i thatë, se me ka një njënt, me ka në si shpuz e mërë shumë thirë, pa i ashtë, sa mur uj prej detit, detë dija zotit, qash mur kë, qash është dija jonë krejtë, krejtëve. Ta është njëzit me që të pak dhije, që pa thata jeti kur anor, wa ma u titu min el ilmi illa kalila, dhe juve zoti dhije si ka dhonëve të pak, ima gjëra me ki dhije, njëri ju e pradhën gjamin. Kë gjam, njëri ju e pradhën drunën, njëri ju e nëzirë naftën sa thellë, njëri ju shkanë lartën qijëllë, njëri ju flëtëron me shpejtësi 1000 km, njëri ju fletë këto, edhe shikohet edhe ndëgjohet 10.000 km. Me qitë pak dhije që ne ka dhonë zotin e ve njerëzve, po kumë bete dhija tjetër që i përket Allahot të madhruar, për atërsyën ne kur themi se dhija e Allahot është gjithë përfshirëse dhe është përkryer, nalu dhe me dito, ku e dhija jote edhe krejt njerëzve, e ku e dhija Allahu të zëvëgjel, a dhija jonë dhe krejti njerëzve, ko ka aqë pak në krahazim me dhijen e Allahut, sikur se një shpez me marë pak ujnë deti, që ka e lasha i detit, la ilaha illa Allah. Pra, qështja shpirtit, është qështje që i përket madhët Allah, të bareke o të ala, dhe shkenca kur për jetë, edhe 1 milion vjetë me jetue, nuk ka me arrit me ta qitin tavolinën, trezën e rëmbullak dhe me futën laborator shpirtin e me marë gërshan, traketak e me kepe, me studiu e me analizue e jo pasha zotin fshi dur për atë meselet për atë derin kiamet shpirti për ketë dijes Allahot. Allahu nuk në ka dhonë dije për te. Shkojmë të pyqja konkrete, a janë shpirtat në qilë krejt, të regon të vlau. Pikë së pari shpirtat nuk janë krejt në qilë, sepse shpirtat atyre që nuk kanë thonë La ilahe illallah, në qilë nuk në gjitën. Shkojnë lartë, por dyrë të qilët nuk i hapen. Ka arë në hadith të vërtet të pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallem, të cilën e trasmetan Berra ibn Azib ibn një sahabi, i dëvat shumë dhe i sinqerti pejgamberit zotit, aleyhi salatu wa salam, të cilën e hadith pejgamberit e thët, për deri sa shok të tina, ishin bledhur, me vërroso një prej muslimanve, e këshin hapor varën dhe bënin gati varën me vërroso njeriun, e pejgamberi arriti aty për me marë pjesë një vërrim, se me marë pjesë një vërrim ose vapë dhe o ullë, dhe ullën shok të ti rrëth, dhe po e thët këtë hadith, shumë të madhë, shumë të gjatë, shumë të dhimshëm, shumë të prekshëm, hadith i cili t'i leton sytë, vështirë është syni me majtë lotin dhe vështirë është zemra me qëndruë pa u lukundur dhe lkura pa u rëqethur e të regën për momentin e kalimit robit zotit nga kjo dynja në botën tjetër la ilahe illallah
Kallëzan të regan krejt qysh i deli shpirtin jeriut, qysh i vin me laset mja marë shpirtin jeriut, qysh janë zirë në shpirtin jeriut, qysh e përgëzojnë mëslimanin, mësotot dhe mësobrëngas, dhe marë në shpirtin e hajta, hajta shkojnë e lartë, dhe kur shkojnë të dera qilë të qilë i parë, dhe të rëkasin dere sa gjdo qilë ka dyrë, dhe pytet kush është, dhe thuat është një njeri i mirë, me emën të mirë, për njerëzve të mirë që ka qenë në këtë dënja, me një arom të mirë, e muslimani ka aromen e mirë, dhe i hape dera e qilët të dënjas, dhe kështu më radhë që i verën, deri që kanë qilën e shtatë atje, e pastaj Allahu i thotë këthenën tokë, se prej sa i kam krihu, në te kam e i këthy, dhe prej sa i kam e i rinë gjallor serish. Dhe këthejet në tokë, konkretisht në truptinë edhe njëherë, se gjatë kësaj periudhe ka përfundu procedura e ceremonive të larjes të pështjeles me qefin e tjerë, dhe të varrosur filanin trupin e tina edhe njëherë e shpirti i hinë trup në varë për të dhanë logari për të upytur. Ndërsa i joj muslimanit nuk i qele dera dënjas, e qele të dënjas, për atarësi e pejgamberin, pjesën e dytë të këtë hadithi të regon, se jo muslimani kur njitet në kërëngjesin shpirtin e ti në nalt me lachet e gazepit, dhe lypin me o hap dyrë të qele të dënjas, nuk hapen. Nuk hapen. E këtu e ka lezu pejgamberi alejhi salatu vesselam ajetin kuranor. Inna alladhina kadhabu bi ayatina wastakbaru anha. Me të vërtet ata të cilët i kanë përgënjeshtruar argumentet tona, kanë thonë kurani liberin jerit, kurani ka skadua fati, kurani e kanë para 1500 vjetë, dhe të cilët thonë se Muhammed është një filozof, është një njeri i cili ka pasë sinim famen, autoritetin, pasurin, pushtetin, e tjerë, apo, thënë që apo falesh, pse, a ke dikush për asaj bota, a që për vorët, marë dhe me të kalëzu tyje, që o mire, që shke a, kush, dënja nuk o këthyje, leja të prala ma mirë, desho e trana u këna që sa jenë këtë dënja, se kërë kush nuk o këthyje për asaj dënjaj. Kë përsen, i përgën një shtërën argumentet e Allahut. Was të këbëru anha e rritmenin. On më ranë sejde, kush jam unë bre? Vetën në herë, vetën në alë. Inna lëdhine këdhëbu bi ajatina was të këbëru anha, la të fatë tahu lehum e buabu sama, nuk do t'ju hapen atyre dyrë të qijive, pa thëtë zotë. Vëla e dëkhulu në lë gjenne dhe kur, për jetë nuk kam e hynë gjenet, hatta jelil gjelë gjemelu fi semmil khijatë, për derë sa litari që lidh anien, të futët në birë gjilpanës. Eshin kur, birë gjilpanës, dhe me thonë kur gjenetës kanë me pa më sy, o këdhalike në gjëzil më gjiriminë, dhe ne kështu ish përblim kriminal të pëthët Allahu Azzawajal. Shpirtat e shëhit pejgamberve janë në gjennet. Shpirtat e shëhidave janë në gjennet. Për pas shpirtat e shëhidave të cilët kanë vdekur me borqe i lidh të dera gjenetit, nuk e lenë me imrena në gjennet. Shpirtat e mëslimënve tjerë, këtu kanë diskutue ulemaja se ku janë Allahu Alem. Dësa thojnë se janë lartë në qilë, dësa thojnë se janë dë një vendën tokë, Allahu Alem, Zote din mësë mirë, por së do që tjetë, ku do që janë, ata shpirtë janë të izoluar, të distancuar për shpirtave të gjehnemlive. Shpirtat e mëslimënve, shpirtat e gjenetlive janë veqë, shpirtat e gjehnemlive të pabesimtarve janë veqë. Shpirtat e mëslimanve, ku do që jenë, ata e shiojnë knatësin e vetë edhe kanë lidhje me trupin e vetë. Për atë arsye, kur japë selam të vorri, e nina i selamin, që ka në hadith pejgamberit, alejhi salatu wa selam. A ka thot mundësi me i pol 2-3 fjalë për Ramazanin që pa afrohet, se shumë njerës po thojnë shumë nxehtë me agjeru dhe po shkojnë në deti. Allahu
trujt për këtë pyetje tëmbël dhe të mirë. Ashtu që është edhe vetë Ramazani i ëmbël dhe i mirë. Është e vërtet dhe pamohushme se temperatura këtu ditë është e lartë. Dhe se Ramazani pritet me qeni nxehtë sepse është në korrik dhe në gusht. E nuk ka kona det në korrik dhe në gusht me rabur, por ka kona det në korrik e gusht dhe vëp, flak ka me dalë prej zhegut, në kulminacion zhegu. Këtu e në ligjet zotit prej ditët që ka kriju zotit tokën dhe qiejt. Por Allahu i madhruar me mshiren e tina që e ka ndaj rëbëve të ti, nuk e kalon në Ramazanin me nej gjithmonë në korrik edhe në gusht, por e ka bo Ramazanin me leviz, në mënyrë që Ramazani me qarkullu dhe me leviz në për 4 stinet e vitit, dhe me pas hapsir njerëzit, her me shiju e verës dhe her dimnit, her më pranverë dhe her në vjeshtë. Kur vjen verës Ramazani, është spro me rand për muslimant, nuk diskutohet. Por pashat madhin Allah, që e besojmë hak, dhe besojmë Ramazanin hak, dhe besojmë ditën e gjykimit hak, dhe besojmë gjenetin e gjehnemin hak, zjermi gjehnemit është më i nxehtë se sa vapa e kësaj dynjaje. Dhe pashat madhin Allah që ka krijuar tokën dhe qiejt, ai njeri i cili e han një ditë Ramazan, pa arsye, pa yze, pa justifikim, mjeri a i mjeri për shpirtin e vetë, dhe a i ka me hungër kryt e vetë, dhe a i ka me hungër gjehnem, por nuk ka me i dal ilaq, la ilahe illallah. Dite e kiametit është dit me etje, ma mirë me uqtuën këtë dynja, sesa me uqtuën në heret. Dite e kiametit është me etje dhe me uri, gjehnemi është me uri, lypin me hungër dhe me pi, la ilahe illallah, lypin me hungër dhe me pi. Privapës të madhë, për pas dënimit madhë që e kanë, lypin me hungër dhe me pi. E ma mirë më lodhë në këtë dënja e me pëshua në heret, o vlazën mëslimon, o motra mëslimon që e besën i Zotin hak. Lene ato intriga dhe dalavere dhe cytjet shëjtanët të malkuar, po qysh me kanë ju ka që të lege me lutë shëjtani me juve. Qysh mëre shëjtani me ju bo, ka që lehtë budal, ju bo pe i vetit mëre. A i knaqet, a i valzën, a i qkrijet pe i knaqësie, kur ty qëtën me prish Ramazanin. Pa ti mja dhe dyja nuk dënë ma shumë, se sa me të shti ty një ditë Ramazan me prish. Se sa me të shti e ty e me shku e ndete në Ramazan. Në Ramazan me shku ndete mi bo Allahut haram. Në kohën kur është kohë e i badetit, kohë e shtrajt dhe kohë e shajt. Kohë ku dhe të me qenë mëslimat 24 orë një badet, po nuk bën pa përnu për dynja, për ndryshë me pas mujtë 24 orë me nejtë një badet, këpu si taksirat lija, shkën dhe rraset në haramat jeve të gruë e thmija, la ilahe illallah. O mësliman, lehtënja vetë veti me sabër, pejgamberi ka thonë me një sabër ju sabiru hullah, a i cili mënohet me bo sabër, Men një të sabër, ju sabër hullah, a i cili mënohet me bë sabër, i jepë zotë i sabër. A i cili mënohet me bë gajret, i jepë Allahu gajret. Mëndohëni me kanë të fort, këmë në letu Allahu. Këmë në letu Allahu, të bareke, o të ala dhe keni më bindë vetë, se Allahu është im shërë shumë rahimun bi i badihi, është im shërë shumë dhe rëbëve ti, të bareke, o të ala. Por dhe me nësëpërvu Allahu, se sa e kena dashurin dhe Allahu, sa jemi në gjendje të sakrifikojmë për Allahu, sa jemi në gjendje të talojnë edhe më të amblen dhe më të mire, si kur se kje gotë ujë, që o shumë e dashur, o shumë e shtrajt nuk ka pare që e pagun kitë gotë ujë, kur të rokë, etja dhe të thahën buzë, por thua këta është shumë të dashur, dhe këtë trup të onë është i dashur, por Allah është me i dashur, dhe urdhëri Allahot është me i madhë, dhe është me i qmu shumë, se sa kërkesa trupit tim. Allahu ka thonë mësha, onë nuk ha. Allahu thotë quhan gjusnate, onë hanë gjusnate se fërë. Allahu thotë hakur për ndë djeli, onë hakur për ndë djeli. Allahu ka thonë ha halal, O në ha halal, Allahu ka thonë më sa haram, o nuk ha haram, e kam zëtë ata, aja është zëtë jam,
ajo është krijuesi im. E pastaj për hir të kësajna, që unë e bëj sabër për Allah, e agjeroj për Allah, e duroj për Allah, e sakrifikoj për Allah, e që besa dhe lodhe për Allah, sepse është normale në Ramazan njerëzit me hup ka pak pesh, po pasha zotit normale, e rezultati i sajna është falja gjunaheve ditën e fundit Ramazanit, me u shkun prej gjunaheve, si kur se pëmën kur e shkun, kur i pej gjetheve dhe i bin flet krejt, dbin gjunahet krejt, la ilahe illallah, pejgamberi alejhi selam ka thonë, Ramazani deri në Ramazan, ti fal dhe ti fshin gjunahet që e në bo mes tyne, o i shkret dhe i mirit dhe one, sa gjunahet i kena bona që mëtë mëtë, lëmët në të lëmët që po në vjen Ramazani, e mja dhon hakin Ramazanit, e mu pastru prej gjunaheve, e mund ngritë Allah, mi kushtu këti shpirt e rëndësi, në thamë në fillim që këtë trup, ti si njeri, je i përbër prej dy substancave, nga ana materiale trupit tënë, i cili ka elementet dhejot, dhe prej elementeve dhejot është me hungër dhe me pi, nevoja me hungër e me pi, por e ki edhe substancën e shpirtit, e që është pjesë qelore, që nuk hanë dhe nuk pinë, e ushqimi saj është qike Ramazan, e ushqimi saj është namazi, e ushqimi saj e haji, ushqimi saj është përkujtimi Allahut, ushqimi saj është lezimi Kur'anit, ka nevoj me ushqy edhe shpirti. Ramazan është është shqim i shpirtit, është pastrim i trupit, la ilahe illallah. Muslimën të emir sa jenë gëzue për para, 6 muaj ditë para se marrë Ramazani, o zëtë, ne mundësën neve prit Ramazanin, nuk është bo Allah, a kom me kanin zeta i ftëft, por o zëtë, a kom jetë me prit Ramazanin. Dhe me mundësën Allah të apreshën, do shëmire, tjepi hakin Ramazanit, tjepi hakin Ramazanit, pa abon laf muslimanit. E fut këtë radakën e ti, muslimani, që thët la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah, e besën zotin hak, e besën ditën e gjikimit hak, e shtin e në kryaj se, a me agjeru, a mas me agjeru, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, qysh mja dhon diagnozën që ti muslimani i ri dhe e ri, që plugit mja në gjitë e ngrejë, ka dhe zoti fuqi, plugit me në gjitë ngre, thëtë vëlla nuk pa agjerohet së zhek. La ilahe illallah, që atina mja falë gjenazën, për që ata më lutë kur desë, që i me hinë gjenër, a nuk e marrë prej Allahot, le haramin e pasojt e tjera, a nuk e marrë prej Allahot, fëmija 7-10 dhjetë agjerojnë bre, por në kateran të botës fëmijët e vegjel agjerojnë, edhe agjerojnë me shpirt agjerojnë, ndërsa burri 34 vjetë nuk mund agjerojnë, kënë për rënë kërjusin tënë, a nuk gjete kënë me rajtë pas Allahut, a nuk gjete kënë me mashtru pas Allahut, Allahun për mashtru, Allahun për rënë, Allahut për bëndalaverë, mama i shkretë, se të ka qitë perde për para shejtani, të ka gjuhë grosht hi ftyrës shejtani, dhe është i knaqën me ty se din që kjo rrugë jotë është rrugë gjehenem. Më mërë vla, më mërë vla, më mërë vla dhe mëtër, më mërë vla dhe mëtër, mëse ha Ramazanin, se më mirë pashat madhin Allah, më marë gacat zjermit e me shti në goj, se sa me shti uje dhe bukë në goj në Ramazan. La ilahe illallah, lodhëm, pa ani dhe lodhëm, për Allah nuk për lodhësh për dreq, po ti për dënja për lodhësh akpute të lodhë, po për një darsëme, për një fejese, për një sënëtije, për lodhësh akpute të lodhë, një muj ditë për para, një muj më sënda i zvjen vetje, ani dhe dhe thuj javlen, se i bona djelë cënet, javlen, se e morë arend, javlen, se edhe ashtë qikën e fist huj, javlen, se hina në shpi, jena lodhë që sa, ta shaledit din veti që sa, nga ona psikike, shpirtrore, nga ona ekonomike, financiare, tjere, tjere, je lodhje dërmu, dhe ja ka vlen. Ja ka vlen për dynja për Allah, si ja vlen, e si ja vlen për Allah me agjerue. Në qka në lodhësha për Zotin tem, a nuk e mur Ibrahimi a.s. për Zotin e vetë, me prej e vlatin, me prej e vlatin. Oshtë pytje, ja Allahun, ja djalin, jo zëtë, nuk ka nëve më kujtu këto, ty,
Ty e Zot. Ti e Zoti. Djali, sa kum pas? Ma ke fal. Po kima ma mar, o para meje, o mas meje, prap kima më dopi ti. E qka o djali me Allahun? E qka o gruja me Allahun? E qka o dynjaja krejt me Allahun? Qka është? Qka është këtë dynja? La ilahe illallah. Zbohet pa sakrifiku. Allah na ka bo ligjen këtë dynja, për në këtë dynja me kry një shkollë, një letë kjerit me marë, një shpi me marruë, një ka qak pula veni. Qka të bëjsh me zbohet pa vljodhë? Pra, a veç për Zotin më smu ljodha, për tira për dynja po, e tani me dashë gjene. O vlasë. Po është knatësi, trupi lodhët, por shpirët i ndjenë knatësin, thunë nashtë, se o lodhë trupi për Allah. Për Allah o lodhë trupi. Laj, laj. Që ka thane Budur Daja, një sahabi pejgamberit aleyhi salatu wa salam, në fund tjetës vetë, mëse pasjen të rigjana kur se kësha dashë këtë dynja. E një për i tyre, thëtë, mëse me pasjen me nejtë kura vapa më e madhe, zhego më e madhe në Arabia, tje 50 temperatura, ko zhegu me emel, mëse pas nejt, mëse pas qenë mundësia tje, me më tha bust e ti për Allah. Na file dhe të jo farës, një është Ramazani. Dhe natër më që më falë për Allah, kur flenjë njërësit. Më knash për Zotë, më knash për Allah, do të më ndje këtë iman, e kur më ndje në shpirtit tonë knatësim që jemë rëbë Zotët, kalëzëm, kur më ndje, nëse nuk e ndje në muslimani, në Ramazan, nëse nuk e ndjenë musliman, namaz, knatësin e ti që musliman, knatësin e lidhjes ti me Zotin, aj ka falimentu. Aj ka falimentu, aj pa punë e tina. Allahu na mundësu me pritë Ramazanin, e mjadhon hakim Ramazanit, ja Rabbel Alamin. Kam dëgjuar të shumë hadithe për rastin e mos faljes së namazit të sabahut. A mund të thogja me i cek disa për tyre dhe qka i ndodhët njëriut nga shejtani në mëngjes prallë, para se të zot nga gjumi? Mas falja namazet sabahut është prej mëkateve më të mëdha që ka mundësimi bo njëriut. Dhe të kunder tërë, falja namazet sabahut është prej punëve më të mëdha që ka mund të bëj e robisë. Pejgamberi ka thonë, e për flasëm të pozitivë për cikëm njëherë, pejgamberi ka thonë, aleyhi salatu vë selam, ashe se ka thonë, ashe, pas taj e transmetën gruja vetë. Dy reqate, sënët sabahot, jo farë, sënët sabahot, jenë më të mira dhe më të dashura të Allahu, se sa krej dënjaja dhe që ka kam te. Allah. Dy reqate, pa për dy reqate të sabahot, 2 minuta, sënët, më të dashurat të Allahu, se sa krejt dënjaja dhe qka kote. Jërë më të mira, jërë më të vleshme. Po për farës, s'ka kanarë, s'ka shiva që logarit, s'ka kanë vlerë të Allahu. S'ka kanë vlerë të Allahu. La ilaha illallah. Namazën sabahët, e dëshmojnë prezent, namazën e sabahët e dëshmojnë prezentojnë me laqet e ditës dhe me laqet e natës. Sepse me laqet të cilat shoqërojnë ty dhe mu dhe shdo njeri, ndrohen dyher në ditje. Dy ndrimi ka. Ngritën këto, vinë tjerat. Vinë ato, ngritën këtu. Ndrohen në namaz të qindis dhe në namaz të sabahot. Të bohen bashkë në qindi dhe të bohen në sabah. Tashë në sabah, kur të falë sabahon, të dëshmoj namazën e sabahot me lasjet e ditës dhe me lasjet e natës. Dhe ngritën lartë dhe i pyta Allahu që shi latë rëpë të mi dhe që shi gjetë rëpë të mi dhe një gjetëm të falë namaz. Ilam të falë namaz. La ilaha illallah. E Allahu i pyta i me lasjet e mija. Po qka kërkoni prej mi? Qka lëpnin? Lëpnin gjennet të zëtë. Gjennet e kanë pa. Jo, zotë, unë se kanë pa. Se kanë pa gjenetin, edhe lëpshin, bëshin tërë që ashtu në gjenet, po. Po me kanë pa gjenetin, me lashtim, o e me lashtim, me kanë pa gjenetin, që ishba?
nuk kanë pa gjenetin, këshin vrapu hala ma shumë, ma gjenetin. Po që kërkeshin me rruj për qkafit, kërkeshin me mbruj për gjehnemit, e kanë pa ju. Qa që fërt bëshin do, më qunë saba, me bu do, më narrujt Allah për gjehnemit. Dhe se ke pa kur, po me kanë pa. E thëtë Allah, dëshme me lasht e mija, se unë va falë atyre gjenat. La ilaha illallah. Namaz sabahat është nuri dhe dritë. Ai që fa namaz sabah, që ka thonë pejgamberi alayhi salam, është në mburojen e Allahut, është në besën e Zotit, deri në drekë. Nuri dhe dritë namaz sabahat. Po. E jam thot një vajzë 16 vjeçare, që 3 vite thot nën stop thot jam me cikël mujor. Desha të di, a kam thot gjuna me agjeru këtë Ramazan? Jo, gjuna pa bërë që ki me agjeru. Aja, që qa, ka femra të cilat me momentin që i vinë mujorët e saj, apo të tyre, nuk i ndërpritin më me vite dhe ndoshta dere dhe desë. Femra e tilë, e cila posa të filloj me ditët e saj, në gjak dhe dhe nuk i nale dhe dhe desë, apo me vite, aja dohet 10 ditë e para, me i marë si mujore, cikil mujore. 20 dit tjera, mas ditës 10, pastrohet, falet, në rëndam të sekur se motrat e tjera, për pas që dohet me marë avdes për gjdo namaz, sepse është sahibul ëzër. Mas 20 dite, prap kene mëran 10 dit tjera, se buën 30, 10 dit tjera, cikil mujor. Dhe kështu vazhdon, 10 po 20 jo, deri sa të rregullohet gjendja, apo të përfundon, apo të deskajt. Në këtë rast në Ramazan, aje do të me ditë tash, kur i është bo, ka 20, ka 10 do të me ditë, po, atëherin këtë Ramazan i bia sajnë 10 do të me hangër, 20 do të me agjeru Ramazan. Bërë që ka. Dhe aje tjetër qëtë që regullim. Gjakderë dhe tjetër qëtë që regullim. Ka defekt. Dhe është mirë motra me shkuve, me omjeku, sepse ka mëci, ka ndo një defekt të mbrenë shumë, dhe ashtu e dëmton edhe shëndetin, shumë dëmtohet shëndeti. Po. A shëtë më katë që nuk i besoj burit, 5-6 herë në ditë të thirin telefon, dhe gjithashtu ja kontrolloj edhe telefonin. Po, Allah, ja hanë kryt, ja hanë të atina, 5-6 të rëthinë telefon, një 5-6 të rjatë qatë në krytja, qanë kur vjetë të shpija, haj me dhëtë, haj për atë burë që dorën ty, në shala ka qëllu sabër ledë bë sabër, për të zëtë, ty të ka shpihën, të ka sekretarish, ka detektiv, ty të ka komandant, ty të ka oficer, ty të ka polic, kemi të ka ty? Ty të ka tëna, ty të në për cilë atë burë, si kurse kriminelin, që për cilën policia me 100 departamente, që më thonë. Po, ata qenë inteligencës, ata tjerë qenë për detektive, policia civile, policia këto e shërbimet e ndryshme, që për cilën kriminelin, që ashtu të për cilë të ata, saj krim ka botë malë, që të mitu të zotit, edhe aj ka faj, të i bën ki fajti, aj ka faj. Të aj kore ka bëna, të atë më bo marak për burë, më bo më gruja e mirë, bëhet marak, sa hi më s'pëhin gjëna a burë, ku për muë. Po më bo në fitin e qikë, në i verën këtë qikë, kanë bo Allah në rrujtë. Po, ka dhe më tutë për Allah. Po, ku për muë, po më ashtë rëmburën dikosh, e më dhime që hinë gjëna. O në kom zilin të me, gjëlezia është, por me thiur dhe në zotit, një, gjëna. Në ndë, dhe të dhinë burri, sprova ndryshme këtë dënja, sprova, ta zhënë e kjeqin me të lëfar haram, të lëfar njërez atetet, Allahu në arrujt, ja Arabi, për njërez vetë lek, dhe të me tut, e lodhe, të lashet, mundet e kësaj dënjaje, dënja është haram, që dhe të me lodhe, ja. Pastaj, apo më në kërën obligimet fetare, apo më falet burë rëgullisht, mësë për milarama namazet, mësë për rëme shëshnit këqi, shëshnit e kjeqe, anë pëse është i mirë, ka me reflektu, që se në më të të gruja. E me bëtë dozët, rruma këtë burë, ja, rabbi. Rruma, zëtë, prej shirët grave, shirët banditave, shirët shëshnise, pej shdë shirë e ruja, zëtë, që e grujë mirë. Kjo, me pletëshua që tjera, që të rësa nuk e kanë metë.
Veç ka dalti, se pëm do këtë mua shtu full me nejtë që i kaj. Thutë i kjo, si del, si së polisam, si policia sa ma për të rak, si sa ma fori, i nalë që i ka të edhe bëllaf, që tërsan, kjo nuk ka pun. Njeri ka të lashe, ka pun dënja, s'ka. Allah në arru pëshirët grave. Gra që jenë shërë. Shërë janë. Pejgamberi ka thonë, alejhi salatu vë selam, nuk pa i la mashkëve të ymetit tim fitnes provë më të randë se sa gruja. Gruja, ka fjallën fanën për gjithësi, dhe që jem të panësat. Po, por lidhë senet me din. Me din. Mësë për hinë borën gjëna, mësë për më mashtëran dikosh. Ma gjëndë shka borën të herë. Që e gruja mira? E ta në këtë dhe më nëvët me relaxu burën, e jemi tak, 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 telefonat. Ta dhe me që nërva njëri ta. Dhe në që këtë vjen burë i pëjpune, gruja që të me bo gruja mirë, e mërë legjenin, e ja mush dojit në zihet, e ja lën kamt, e ja në gjesh kam burë, së lëdh, e ja thët qëtri burë janë kam për shë, po vëllahi, po dhe, e ja bjena i kafe, anë i qaj, anë i lën këtë të aftash verës, ka marrë, apo shkon në gjëgjë më gjëku, apo shkon shmime për shu. Pytja, apo shkon në gjëgjë, kur shkon njerë paradjyjë me bëmen që të me full, s'ka me heshtë të dalë paradjyjë, me të marrë pytje, apo shkon të detektiv me dhonë deklarat, apo shkon të gruja. Shkon të gruja, njësa që të mërë pytje. Ta kopë telefonin, ta shvete taka, taka, që vallaj nërëva të qënë. Po gjëja shke të jeve për kryket e gjëjtë, telefon shka konkret, bilem rahat. Pastaj, a mënë nalë gruja burën? Pytja, më në nërë, s'më në nërë. Pse lëdhë vetë? Pse lëdhë? Ja nëzim jetën vetë, ja prish rahatin, e prish rapi dëpsan raportet në burën tanë, me vihërrija tje, reflektohet këtë të thmija tu nesër pas nesër, edhe gjatë shtazënise, gjatë lindjese, nërvoza kalen të thmija, kanë efekte negative, pas e edhe këtë rritë të thmija, të qojë nana që nuk o mirë, atër këtë di që nana gjelëzë, po këtë që nana ka diçka. Mjeko vetës e motër, se këtë që ke punë, mëse praktika këta. Qëka do të tëtë me ba, kur të vinë mendime të këqia në mendje? Me thonë, e udhë billahi minë shëjtanë rrajim, la ilahe illallah, amen të billah, kam besuar Allah, në zëvëgjë, po. E kanë thonë për të një vla, është mirë me shëndet, por nuk punën asgjë. Është më mirë, thotë ati, thotë me ndihmu, apo ndo një fukaraje tjetër. Vlaut, me ndihmu është mirë, nuk diskutohet, por do të me pas kujdes më spelion vlaun parazit. Islami njerëzit parazit nuk i dënë. Parazit janë njerëzit shëqërijeve qanta, shtresat e qanta, plesh, plakat, invalidat. Ata njerëzit parazit, fëmija i vogël. Po. Kërkosh këtë dynja në klipit më zogël, me nëzirë i darën për veti. Asë me dhëtë dhe kuj me honë pi, por kajtë dynjaja edhe bota shtazore. Allah e ka mbjell instiktivisht edhe shpeza edhe shtaza e ka të mbjellin kry që dohet me është qitë voglin. Se parazet, o kry me cilja. Dërsa të djali ri, e ka kërshpinë në smenet, ose më dalë me shetit, poshtë e nalt, e nuk jep zërë me punu, ja. Do të kuptojmë një sen, vlaun nuk e ka bërq mojtë vlaun. Vlaun nuk e ka bërq. Gabojnë ata njerët, të cilët, ata vlasnit, të cilët mendojnë se pa unë vla kam, pa i s'ka qarë, pa unë mu se ka bërqë. Jo, pa shë zotë se ka bërqë. Jo, se e fitë me njerës. Edhe lodhët shumë. E te shfrëzën mirësin e ti, njerësin e ti, dhe jetën parazit ja. Qo po në? Po. Kështu që kënë nëse jepë, ka se vopë. Po nëse nuk jepë, nuk e ka gjëna. Po. Kësë rast është mirë, me thamë vlatë. O zëtë një, a bërë me ditë pësë pënën, a i thësë gjëjë punë. Nësën ka tonë të blej lopën, të blej dy lëpë, unë të blej dhe i traktarë, me e më rëzëtë që pënë. Së makë qërë gruja, stasë që gruja lopën, këqëre vetë. Valla e vetë së mojë, e pasha zëtën, atërë e pritë, nështë atë qëllit bjenë, për qëllit naltë, bjenë pare pës naltë. Që ka thonë Omeri, radiallahu, Omeri, Meri ka qenë strategi malë, ekonomisti malë, ka qenë që ka dush ekonomiri. Aje meri, thëtë oju njerës, dijeni se qili nuk lëshën ajo dhe argjent. Kërkuj këtë dënja më nëjtë këkër shpinë e qili nuk lëshën pisnalti nuk vinë paret.
Por, Zotë ka bëjë ligje mu që me punu. Që puna, dhe vjen rëzku. Që të dëndë, zë për të arsye, është atje hadithi për nga mërët Alehi Salatu Sram, që të regon vlerën, e ati që hanë me dorën e vetë, me njësën e vetë. Qa është ma i mirë? Qa është ma i mirë? Po. Unë do të pi barna dy herë në ditë për lukëth. A kam të të bërgjë me aqeru? A në detë dy herë, më se ndërpërish për niftarë dhe sëfer. Për sëfer dhe niftarë dy herë ditje, edhe aqera, e rujë në shqim, me emër të zotit, ki me kaluë, si me emër. Edhe më se nërveza. Zakon e shta që jenë për lukëth që vun ta një përqindje e madhe, dërmu se ty në nërvazjen temperament. Zakonisht të bana kërë përdorën për lukëth dhe janë antacit pra kundër acidit të lukëthit, por natyrisht nuk ka gjithë të keqe nëse do të pijet në kohën e si hy, pra vërësisht një gjysë më ore para se të filloj ushimi, dhe është një gjë shumë interesant, sepse kur njerë ju merë për shemë një me prazol, antacit dhe gjysë më ore para ushimit, ushimin të cilin pastaj a jemi anë lukëth, shumë nga dalë, do të të tretit, dhe i më letë e kalën agjerimin, se sa personet të cilit nuk marrin antacit. Se tretë ma shpejt. Po, natërri, sepse lukëth e tretë ma shpejt nëse nuk merën ato barna. E kam thotë të babën, 69 vjetë, a ka thotë të bërgjë a i me agjeru? Se ka? Nuk është mesile me 69, e me 59, pa dhe me 79. Mesile është me fuqi. Se mund tjetë 59, po i dërmun është. I dërmun në burë. I ka si në pas 80 vjetë, si në pas 90 vjetë. Me fryër dzanë, me prejkë me kështë bëmë, bjenë që atje. Me nëjtë me pahamur bëkë 7 sahatë, i mirë në mehtë rëzohet. I bjenë shqeqeri, i gritë të sioni shumë, mirën matë. Nuk është me 60 vjetë me 70. Po. A ke thotë të gjuna që delë në kamerë? Pse, kush ka thonë? Allah në gjënë të qoftë të gëtino, me pas gjuna nuk shadallën. Qasë pa kam tërpunë, që me bonës me i në gjuna, ha? Unë e kamarë për seba, pasha zote, nuk kamarë për gjuna. Nuk jam në zërë për gjuna, asë që ka që. Gjuna nuk unë me bëj, se jem njeri, po me thonë që mullet nga i të marë gjunahe, zote më se dhartë. Vallaj, zve, këtu për marë gjunahe, kur. Shadë, për se va, po zëtë i madhë. Një person thotë më ka bo thotë shumë zullum, dhe natyrisht thotë më ka maltretu, po tani thotë a i ka thotë shumë pun të keqë, a mundëm thotë që unë të ndihmoj financiarisht? Kjo është me e mira sen. Me e mira, shkalla me e mira është kur të keqin e këthen me të mirë. Dhe me ti për vjeti. Dhe që vjen puna diqka, apo e vetë ka me kuptu, me thonë, unë nuk jam si ti. Unë nuk ta lipi me ta gjithë ditën. Ja. Unë shëmsen e i la për ahiret atje. Atje shpresej të marrënës, shpërblimi të marrë hakin të amë atje. Këto, për kënda zëtë një mëjë, se në duha Allah. Po. A lejo të të agjerimi me proteza dhe si me mara vdes? Proteza? Po, dëndë, po. Ja, lejo të obligotej, që ka të bëjmë proteza në agjerimi. Me rafdes, pa hek protezat, nuk ka nëve me hek protezat. Protezat, nëse hiqen, lehtë edhe në gjitën, është obligim këtë mërë gusëllë. Ndërsa, nëse ka veshtërsi kapake, tute që zhenonin nësë të pesër ditje, nuk ka nëve me hek. A nëse është lehtë me hek, i hek. Por obligim se ka. A është të mirë me fillu agjerimin dhe ditë para Ramazanit? Ja, ndalushmë është. Nuk bën me lidhë mujnë Shaban me Ramazan. O krye. Agjere kësh agjere, o krye. Tashpët dohet me pushu organizmi, se stemi nërvor, më pregadit për Ramazan, shpirtresh më pregadit për Ramazan. Po. A është të mirë me mbajt zi me shami nëse të vdes dikush? Jo, më duke të kemi folë për zi, këtë po, kemi të sejtë. Po, jo, Allah në gjenë qoftë, ajo është ndaluar me majtë zi me shamit zezë, por mas pari, zi nuk bën me majtë më shumë se 3 ditë dhe 3 netë femra për kërkan për pas për burën e saj 4 muaj dhe 10 ditë, kështu është me hadith. 3 ditë 3 netë bën me majtë për nanën, për babën, për vlaun, për djalin, për motrën, për shoqën, për tezën, për agjen, për hallën. Bën me majtë femra 3 ditë zi. Po këtë rritë ditë zi nuk dhe thëtë me veshë zi. Ndërsa për burën e saj e ka obligim 4 muaj e 10 ditë. Me majtë zi. Edhe kje prapë nuk dhe thëtë me veshë zi.
por do të thot me u gjvesh prej stolive dhe bukurive të kësaj dynjaje. Teshat e mira nuk i vesh. Kur del në për arena, kur del në për mëzlise, në bledhije, nuk i vesh. Teshat të rëndëm ta me të cila të rënd të shpija. Në ndë prej vëthve e unazës, krej që ka i hek. Në në tre dë barë dhe të ko që shminke, bëmbëm me mëllyfë s'ka. Nuk ka. Të në mojëci. E nëse përbur edhe mësë me dole është ta shpijës, po, me neqët e katër mujëve të tytë. Nuk është qëllimi më veshtë të shatë zisa. Në Gjermani thot punoj në diskotekë ku pijet alkoholi, është haram, po, unë thot i fali 5 kote në Wallahi, 5 kote i fali, po gjithë ditën e ki haram që punoj në diskotekë, të edhe lëshoat punë me një herë. Të të ju zotit, nuk punë, pëse hi në diskotekë? Ajo është, ajo, edhe qa lama, lame, dresht në vështë diskotekë. Qka ka drejt që të më dhej, veç i blisin më në gofë se nështë ka punë dyko matë më dhej. Për ndryshë, a ka drejt që nuk prezentën diskotikë? La ilaha illallah, a ka me poshtër se diskoteka, se kazina, a ka matë poshtër se këtu? A ka matë poshtër a këtë të një? Pastaj, shtë diskoteka, kazina, ka fetnatës, këto është interesant se jenë të nënqmuar edhe tolta edhe, të, edhe në shëqërit jo muslimane. Pra të arsye kërkon në botë nuk livdohet që bërë i mirë a i qilu në kazina. Asë është rinë amerikane, asë aziatike, asë afrikane, asë evropiane, asë angli-amerikane, asë muslimane, asë krishtera, asë evreja, asë budis, asë kërkon. Kërkon këtë dynja nuk keme gjithë dikend i cili, kur ta livdohet në dikend, thëtë edhe o kanë bërë i mirë, ka najtë në për kazina natën. Nuk ceket aje për bërnit mirë, për maralt mirë, për etikt mirë kërkon. E lemu të mëslimat. E Allah o ka thonë, vë majet të qillah, e gjall lehu më khërëgja, vë jë rëzukhu min hajthu la jahtesib, dhe i që i tutët zotit, dhe për hatër të zotit, e lënat pun të poshtër, dhe të ndytë, dhe haram, dhe të ndaluar, ka me qëllë zotit rrugdalje tjetër, dhe ka me qëllë rëzk i darë fornizim, ka se bën men këfarë hiq. Jetoj thot në Finland, dhe falja thot në gjaminë e Somalezve. Ata thot janë maliki, ndërsa unë thot jam hanefi. Po. Qysh thot me falë, si hanefi apo si maliki? Nuk prish punë, s'ka behane, po. Përderi sa jemi maliki, edhe se ata më falë nuk ka dërtë, po dhe si hanefi më falë nuk ka dërtë. Po. Thot, qka me bo thot për na fide namaz, ku në 12.15 është jatsia, dhe sa në 1.25 është namazi sabat, e fshilë për jatsi, për të na file atë të falë, zoti falë që a falë e mas farë që jatsis me një herë. Falët që ka falë mas farës jatsis, më s'ka kur gjë, të s'ka ku. Me që ati ta është në Ramazan ata, që ati është dita gatë, ati është shtirë për të ravit është problem, sepse në Finlandë në naltë atje, për dhe në Suedi në naltë për Helsingu të përpijet, për verë, sa që ka ishë. Në gjithashtë të Norvegji, nuk i ka një orë e gjus, krejt një orë, dyku ndoshta një orë, prej jatsis, prej akshamit që besa, prej akshamit, dere, në tjetë një orë gjysë, dere në sabah, për në tjetë dy, e për dy orë, ka me hangër bokë me pi, pastaj, ka me falë të ravit, ka me hangër apet se fërë, ka falë sabahin, e këti ka për dy orë, që ka bënë për dy orë, shtë që ata shumis aty në kanë me agjeru me një shujtë në ditje, dhe sa të buka të kërë tonë shqiftarë, mas 22 orëve, të nehesh, të rash për toke, sepse trupit është të dërmonë, dhe sistemi tretjes nuk e përbalan, me njëherë, e rëndan. E rëndan se është i lavtaj, është i shpras të talë, të gjunë është shumë, je unët, e rëndan, dhe i ka nevoj më shtre. Ju dojën orë të tërë atina me tretjet të më shqim, ta shme shkumja gju tjetër në pet, s'ka shansë. Kështu që një numër i madhe tyne, dhe të rohen me agjeru, me një shujtje, zotë i abor qare. Por agjerojnë njërësi. Wallahi, agjerojnë edhe laf nuk e bojnë. Se, kërë thëjmë plesht indikati fort, vullneti madhë. Vullneti madhë. Vullneti shkakton që dira. Edhe pyetja fundi, doktor, thot qka simbolizën minarja? Minarja simbolizën se këtu ka gjami dhe këtu ka musliman dhe këtu kënohet shahadete, shahadon la ilaha illallah, e shahadon e Muhammed Rasul për asër ditje. Se ku se minarja kishave, simbolizën se këtu ka krishtarë, Allah.
edhe djesë që e fshatë është i krishterve. Djesë i krishterve. Ndërsa, kur është minarja, djesë e muslimanve. Po për atë arsye, atje në Prishtinë të na kanë bërë tërmë ndërtu katedralen, e me që minare nalt, që ku, ata që avin jashtë, me thëmë simbolizu se këtu ka krishter. E ty ben ka krishter, po për rrenë gjithë ditën, se në Prishtinë s'ka krishter, po musliman në krejtë. Kosovë po, po në Prishtinë, ja. Ja, 3-4-5-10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 -
që ati populli. Menora nuk ka qenë këtë pejgamberit, alejhi selam, as këtë sahabëve, ma vanë është bo. është bo ma vanë për më ngritë lartë, për me e thirë zanën njëherë. Shaj me hip një venë naltë, për me thirë zanën e mund dëgju e zanën. Edhe vërtetë, zanën kërë e minare naltë, një të këtë lagja një. Të shtu në të shpetanë, thirë zanën këptë kresë, nuk një këshia. Sepse pengesa që jenë, muri, shpija, pëmë të tjera, ndalojnë zanën. E kërë naltë, zanën hecë edhe shkanë dhe për të të njështë, ndëgjojnë pa thërët të zanë. Në kohën e sotit, kur kanë dojnë mikrofonat, nuk karaj efekt mu, e detyrë nuk i krynja të rëllë gjamia, minarë nuk i luna të rëllë, por mbetë vetëm si shaj, simbol, sa të ka gjami dhe të ka musliman, kalimtarët, njerëzit, etjere, etjere, me di ka gjamia. Doktor, faleminderit që edhe sot dishit me ne, Allah ju shpërblet që... Me ndirë që ufshi. Inshallah, Allah në mëse në prit Ramazanin, e mjadhan hakin Ramazanit, e mekani knashin zotim e neve në Ramazan. Me shë dashur, këtu po përfundojme misionin tonë, një pandrujmë të gjithve që gjendruat për një orë se bashku prame ne, dhe njëherit atyve që sfatu mundësit e ju ledzojmë pyjet, ju kërkojmë djezë dhe ju kërkojmë halalin. Reprizën e emisionit tonë mund të ndishtni qëto të premte në TV Mitrovica, në TV Valin Fakte, në ora 15. Nërkash në TV Mitrovica, qëto të shtun, po ashtun nga ora 15. Dhe në takimin tonë të arshëm, e selamu alaikum.